Ja ta dëgjojmë replikën e zotit Kraja, se kam përshtypjen, një sekond Kraja, se duhet të kuptoni që jeni në Skype dhe nuk mund t'ju mbivendos për shkak teknikës, por kam përshtypjen kishte edhe ca shigjetime rastësore ndaj gjithë qëndrimit të opozitës, por edhe gazetarëve. Të bëjmë vetëm një serim, unë nuk jam politik. Pra, nuk e pretendoj kush. Kështu që nëse bëjmë një sintezë shumë të shpejtë. Po, është një kombinim faktorësh të cilët justifikojnë shifrat. Emigrimi, rritja turizmit dhe pasrimi parave. Qëndron që të treja ama lidhen me një fenomen. Fuqia blerëse e shtresës mesme në Shqipëri nuk është rritur mjaftueshëm për të justifikuar atë lloj lulëzimi të tregut imobiliar. Përkundrazi, emigrimi vjen si pasojë e mungesës fuqisë blerëse. Që do thot teza që kemi një lulëzim të tregut imobiliar për shkak të rritjes fuqisë blerëse të shtresës mesme shqiptare rrëzohet. Nëse ne vetëm tek filtri i dytë, që është i turizmit, bie dakord me ju që ka një rritje turizmit, por përsëri nuk e justifikon dot të shifër. Shohim element krahasimor, Budapesti me 1.7 milion banor, 1.7 milion banor Budapesti ka rreth 50 e ca mi apartamente bosh. Ndërkohë që nëse shohim edhe Spanjën, Spanja e cila është një destinacion jashtëzakonshëm turistik, në totalin e apartamenteve bosh versus portofolin e apartamenteve është diku tek 14.8%, Portugalia njësoj, Japonia njësoj, Kolumbia, Austria 19%, ndërkohë në Shqipëri është 32%. Pra, edhe boshti i dytë turizmi nuk mund të justifikohet nëse shohim shifra siç është nëpër Europë. Pra, Franca për shembull super destinacion turistik, me një portofol të jashtëzakonshëm apartamentesh për investim Airbnb, është totalisht diku tek 8.3%. E përsërisë në Shqipëri është 32%. Pra, ky 33%, 32% që është apartamentet bosh, banesat bosh në Shqipëri, po justifikoj, po ju jap të drejtë thjesht për të ushqyer argumentimin, që një 10% që kanë për arsye investimi. Shqiptarë me të drejtë shqyr që ka ardhur kjo ditë për patur një sektor imobiliar të juar, që investojnë pronat paluajshme, ja dhe një 10% po ja bëj qefin, ja shqiptarë që janë larguar, 10% që mbetet, pikpyetje. E pra, fatkeqësia e ekonomisë shqiptare është që sot për sot, betoni, ndërtimi, është një motor që i merr të gjitha së bashku, duke bërë jetën më shtrenjtë, largohet shtresa mesme, duke u larguar shtresa mesme, zbrazen apartamente, dhe çuditërisht në vend që të bien çmimet, rriten. Pse rriten? Nga paraja e pisë. Pra, duhet kuptojmë që ka një zinxhir ekonomik, ka një bon sens, sigurisht qëndrimi im është politik, më duhet që të për publikun e që ta kuptojnë që në rrënjë të problemit, në gjenezë, është pamundësia e një ekonomie si kjo Shqipërisë, e cila blokon 3 miliard euro në beton në Tiranë, po që 3 miliard euro mund të vizin, ju e thatë me shumë të drejtë, ju jap të drejtë e ripërsërisë, në bono thesari, në bono private, në kompani, në krim si përmarrësh të reja, në industri të reja, e cila Shqipëria nuk e prodhon. E pra, kjo është problemi, pse nuk po vinë të industri të reja, pse kjo para po imobilizohet, po paralizohet vetëm në beton. Sepse është një ekonomi e cila e kemi thënë që në gjenezë kryepetria ndërtimit nuk pyetet a je ndërtues prej vitesh, sa e ke buxhetin në bankë për të bërë këtë pava, asgjë nuk pyetet. Por dhe kur blerë një apartament e që më rafë vjetini shumë mirë, ju besoj jeni në sektor, sot ka njerëz, legjendat janë shumë të mëdhaja, vinë njerëzit me çanta në kesh. E pra, ky informalitet, veti stati e thot, ekonomia shqiptare për dorimi kesh mund të jetë 30-40%. Pra, eri përsëris, keni të drejtë, por fatkesisht e vërteta është ndryshe. E vërteta është ndryshme, Pipiria. Unë dio, ideja është nuk...